Bonusi riatëzimit ka hyrë tashmë në fazën e dytë për sa i përket vlerësimit të aplikantëve që janë bërë pjesë e tij. Kreu i drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore, Ardis Duka, gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e RTS Gjirokastra, është shpreu se deri tani janë realizuar 41 aplikime, duke qenë qarku me numrin më të lartë të tyre në nivel vendi. Duka ndërkaq ka shtuar gjatë fjalës së tij se është rritur ndjeshëm interesi nga ana e qytetarëve për t'i kthyer banesat monument kulture në shërbim të turizmit. Dhe këto subvencione të caktuara nga Ministria e Kulturës krijojnë lehtësi të mëdha në favor të komunitetit. Bonusi i rrezimit siç janë në Diani është një projekt i qeverisë shqiptare dhe Ministrisë së Kulturës për subvencionimin e një pjesë të investimit për restaurimin e objekteve karakteristike në zonat historike dhe objekte të cilat janë monument kulturë. Aktualisht ka përfunduar faza e parë e aplikimeve, e cila u mbyll në datën 31 mars. Edhe po vazhdon faza e dytë me vlerësimin e të gjithë aplikantëve për të përfituar nga bonusi. Konkretisht, Instituti i Monumenteve të Kulturës po kalon të gjitha projektet dhe është duke kaluar më vonë me fazën e vlerësimit dhe shpalljen e fituesve. Siç ju e thash, në qarkun e Gjirokastrës janë 21 aplikime për restaurim, po dhe për rijetëzim. Statistikat janë të mira, aktualisht presim fazat e tjera të projekteve. Drejtoria rajonale të shikimit kulturë Gjirokastër ka dhënë gjithë suportin e nevojshëm për aplikantët për të përfituar sa më shumë nga ky bonus. Komisioni i në Ministrinë e Kulturës është duke vlerësuar të gjitha aplikimet dhe do të shpalli fituesit varësi të dhe të sistemit të pikëzimit dhe të rëndësisë të objekteve.